إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dhe fillon në emrin e Allahut të Shoqërisë më shëmbërsit. Allah na mbaroi me atë falënderim dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falë kërkoj. Përshëndetjet më përzemë të dërgojmë të dashurit tonë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndeshme, shokëve të tij fisnik dhe mbi gjithë ato që ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të ndrura vëllezër, së pari ju përshëndes me përshëndetjen e ngrohtë islame. Selam aleikum rahmetullahi ve berekatuh. Aleikum selam. I nderuam imam i xhamisë shqiptare në Düsseldorf dhe vendi Mesuri, bashkë me kryesinë e xhamisë në Düsseldorf, ju falenderoj për ftesën që na bën në këtë tribunë. Kjo tribunë ka që veçantë sepse na mbledh në një event vetëm më të veçantë në botë, që është xhamia shtëpia e Allahut. Mendoj se edhe xhamati që është sot përpara nesh është xhamati më i veçantë që kanë në Brajnë Vezvari, se pasi është ajka e këtij xhamiave, por një të ngoh edhe profesor Feridi që ka ditë që të vogël është përsëri inshallah. Dhe ja shikëm hajin inshallah sonte, ndërkohë që edhe tema shumë aktuale, shpresa në kohë trazirash. Fjalë të vogla, të pakta, po që kanë kuptim të madh. Vëllezër, Allahu te lejon në surën Beled, urdhon dhe thot: "Wa laqad khalaqna al-insana fi kabad." Ne kemi kruar njeriu vështësi pas vështësie. Kjo është një nga ligjet e Zotit në tokë. Ndërkohë Allahu ka zgjedhur një ligj të veçantë për besimtarët, për ato njerëz që thonë la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Në surën Al-Ankabut Allahu xhaleshan urdhon dhe thot: Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Ahasiba an-nas an yaqulu amanna wa hum la yuftanun? Wa laqad fatana alladhina min qablihim wa la ya'lamanna Allah alladhina sadaqu wa la ya'lamu al-kadhibin. Alif lam mim, a mendon njerëzit se mbaroi puna duke thonë besojmë një Allah? Përkundrazi, ato do sprovohen me këtë fjalë. I kemi sprovuar edhe ato që ishin para jush. Pse o Allah? Pse? Li'alamanna Allahu alladhina pordesa Zoti na tregoi neve se kush janë ato të sinqertët e kush janë ato mashtruesët. Pra është ligji i Zotit, edhe jaltoni pse sa më shumë e majt zjarr, aq më i kulluar del. Por Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar në hadithin e tij të famshëm ku thotë: mos keni gajle, mos keni problem, sepse jeta e muslimanit është e gjitha hajër. Nëse muslimanit i vjen një mirë e falendron e madhron Allahun dhe për këtë falendrim, për këtë madhrim ka shpërblim. E kur i vjen një e keqe, një musibet, një fatkesi, ai duron. E për durimin ai ka shpërblim. Qëndron një figurë e shquar e cila kontribon shumë për këtë ditë Allahu Zeleshanu, shpresojmë që Allahu Zeleshanu t'i jape jetë dhe më të cilë në shërbim të këtë ditë dhe certezë. Ferit Efendi Piku, Master Ferit Efendi Piku, i lindur në vitin 1975 në Dibër të Shqipërisë, Dibër e Vogël, jemi madje, dhe që jeton momentalisht në Tiranë, ka të krim, fakultetin dhe master të shkencave islame në Jemen, kurse për momentin doktoron në London e tefsirit në Stambol. Plus Allahun Zereshanu që edhe këtë grad akademike të mëri inshallah, dhe me këtë grad të shërbeje umetit edhe popullit kudo që janë. Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala sejidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi e gjmajin, thumma emma ba'. E nisim me emrin e Allahut, mëshirues, mëshirplot, falënderimet janë vetëm për këtë Zot, për krijuesin ton, për krijuesin e gjithësisë, për atë që na jep jetë, për atë që sjell vdekjen, për atë që ka ndorë ngjalljen, që ka ndorë xhenetin, ka ndorë xhehenemin,
Falëndrimet tona janë vetëm për këtë Zot. Në ditë mira, në ditë vështira, në gëzim, në hidhrim. Përshëndetet më të mira, si musliman, dhe si njerëz që duan të mirën, janë për më të mirën e njerëzve, për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Sa i ka qenë më i miri njerëzve, e ka zgjedhur Zoti me qenë model për të gjithë njerëzimit. Prandaj nëse jemi njerëz që e duam të mirën, duhet me dash patjetër Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Por e ka zgjedhur Zoti me qenë i fundit i pejgamberëve dhe mbas tij Zot ket profet. Feja e tij është feja e fundit. Umeti i tij është umeti më i mirë deri në ditën e Kiametit. Do ketë shumë probleme, shumë vështirësi, ama është vulos që umeti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është umeti i fundit dhe është umeti më i madh. I nderuar imam i xhamisë së Düsseldorfit, këshilli i xhamisë, të nderuar imamlar, hoxhallar, edhe këshilla xhamisë që kanë ardhur nga vende të ndryshme, më vonë Allah se i përmendi hoxha gjithë emrat, unë si dihet me dashur nuk i përmend dot emrat. Por unë radh par po shpreh një farë kënaqësie që e kam personale në shpirtin dhe zemrën time që jam unë pjesë e këtij xhamati. Unë bëhet shumë qefi që jam sot pjesë e këtij xhamati dhe këtë kënaqësi kam dëshirë ta shpreh me lutje. Inshallah Zoti këtë xhamat e bën kabull dhe pranon. Inshallah kjo natë është për natë vetë hajrit që ka për të dëshmuar për ne për mirë edhe në këtë dynjë edhe në botën tjetër. I lutem i Zotit që thoshte pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur një xhamat që vjen nga vende të ndryshme, mlidhet vetëm për hir të Allahut dhe shanuhu. Nuk kanë asnjë qëllim tjetër. Atë xhamat e rrethon Allahu dhe shanuhu me melajket e tij. Dhe e përmend mejlisin e tij. Dhe mejlisi i Allahut dhe shanuhu është mejlisi më i pastër, është mejlisi me melajkeve. Atje s'ka, nuk hyn e keqja atje. I përmend Zotit edhe krenohet me këtë xhamat përpara me lajkeve, shih në rrugët e mi, kanë ardhur nga vendi më i lartët, kanë ardhur vetëm për kënaqësinë time. Inshallah të jap për kënaqësinë Allahu xhalla shanuhu. Si u mundi për Istanbulin apo dikush që vjen, dikush që ka ardhur lart, dikush që ka ardhur prapë, secili ka për t'i dhënë Allahu xhalla shanuhu nëse jemi të sinqert në këtë. E dyta, un do të mundohem me fol pak për shpresën se kemi nevojë, por un edhe me nuk fol hiç për shpresën, do t'ju them diçka. Kjo është shpresa. Kjo tubim, ky xhamat, kjo vllazni, kjo është shpresa islame. Edhe në aspektin patriotik, flasim për bashkimin kombëtar, na kanë zemra të gjithëve atë. Musliman, fetar, ata që besojnë se Allahu xhaleshanu kanë bu bashkimin kombëtar. E kanë bërë shpinë Allahu xhaleshanu. Për Shqipërinë, Kosovë, Maqedoni, mund të nga Malizia dhe nga vende tjera. Jemi të parët, elhamdulillah, në këpik, se muslimarët du t'je gjithmonë i parë. Pra, në ka bashku Zotë i gjithësis, të gjithë nga anë e anës, me ngruje imamlar, gjithë si vlezën, me i qëllim, me njohë Zotin, me madru Zotin e gjithësis, me qa dherë të tona, me pas shpresë për të ardhmen. Si që jemi bashku në të vend, në bashkon Zotin me gjithësin e ti, dhe me gjithësi Allah u gjithëshanu hun, janë gjennetet e ti, kur i bashkon besimtarët e në fillojnë e kujtojnë ata kur na i ka falë Zotit gjunahet, kur janë mlerë të gjithë bashkë. E lu Zotin që edhe një herë këtë gjemat Zotit të forcoj, të fusë më shumë harmoni, se problemi më i madhë që kanë muslimat nuk është të dushmani, të garmi, po e kanë me njëri tjetërin. E kur të shofish muslimat që e shkojnë mirë me njëri tjetërin, atë herë shpresa. Aty të ke shpresë se inshallah ka përfarë fitoria shumë shpet. Unë do mundohem që temën time të ndaj dy pjesë. Në pjesën e parë do flasim diçka për aktualitetin tonë. Kohën ku jetojmë, vështirësitë që kemi. Pjesën e dytë isha do të flasim për ilaçin, si mund dalim për kësaj situatë. Çdo njeri, din apo nuk din, shkrim dhe lexim, lajmi të shohim të gjithë. Haberi të dëgjojmë të gjithë. Me pa shumë pak, 10 minuta, lexo, shif, ke përta se umeti islam ku kalon ditë shumë vështira. Ne nuk e mqefim të, kjo është realitet. Ditë shumë vështira. Edhe atër ku kishën pak shprej se mund të ndryshoj pak gjendja e botës arabe, muslimane, edhe e shprej duke si kur, u mbyt, u vra. Inshallah nuk është vra, ajo dhe më të falë, shprejsojmë që të është dopsu pak, po të rinjallat, inshallah, se e kemi shprej se në madhe të këllahu gjithë shanuhu,
apo situata e muslimanëve është e vështirë, nuk ka nevojë shumë për analizë. Kudo që ta shohësh. Me miliona 300, 400 milion musliman arab kanë jetuar në diktaturë me shpresën për të dalë prej kësaj diktature, por fatkeqësisht një pjesë të madhe të këtyre vendeve, siç po e shohim që ajo dëshirë që ishte për të dalë liri, ajo është kthyer me një dajak më të madh se çka qenë më përpara. Me një anë tjetër do të shohësh që laikët, ateistët, jo fetarët, ata folin kundra Zotit, kundra pejgamberit, kundra muslimanëve. Me një anë tjetër e shef që muslimanët janë të përçarë me njëri tjetrin. Shkojnë keq me njëri tjetrin. Me një anë tjetër dikush e ngren bajrakun flamurin dhe thot: "Un jam kalifi. Un jam zgjidhja, un jam shpëtimi, prandaj hajdeni mlidhuri nga jeni nga sjeni." E kur ta shohësh sjelljen e këtyre njerëzve, siklet më të madh prej këtyre kanë muslimanët. E vret muslimanin me emrin e Allahut gjithashtu. E bën kurban muslimanin duke menduar që ai afrohet Zotit të gjithësisë. Kjo fe ka ardhur rahmet për gjithë botën, jo për muslimanin. Prandaj as kalif, as imam, as kujt. Është situatë e vështirë, por shikon kur shet një situatë të tillë. Çdo njeri, çdo musliman i dhem shpirti. I qanë zemë, nuk e pranon diçka të tillë. Por në këtë situatë ka një rrezik shumë të madh. Ka rrezik që njeriu i kput shpresën. Ka rrezik që njeriu e mshet derën në shtëpi të thotë: "Shoh fëmijët e mi, shoh shtëpunën time, maksimumi të falë këtë namaz, ne të bëhet çfarë të bëhet." Mide, madje ka mundësi që njeriu të ftohet e të largohet nga feja. E fatkeqësisht ka raste të tilla. Që dikush që i ka hyrë fes me qefe, me dëshirë, kur e shef të situatë, nuk pas ka hajrë dhe këtu, edhe të rritë. Ka dhe një rrezik tjetër, se qafirët, kur shofin muslimanët në këtë gjendje, thonë, shushyrë që s'kemi qenë muslimanë. Edhe për këto, ka thonë Kurani famullar, lutën i osë Zotë mos në bëj fitne për qafirët. Si mund të bësh fitne për qafirët? Që të shkojnë tjetë situata jo në shumë keqë, e thonë ata shqyqyrë që nuk jemi musliman dhe nëjë se shqyrë që përbohet një musliman. Tu ka rëzit. A është e drejtë me u bo pesimist, me i këput shpresat, me hynë shtëpi, me mshelë derën, e me thonë nësë kemi lidhje, së kemi punë, në të bohë që të bohë, nuk është e drejtë. Kur nuk është e drejtë? Edhe vetës, edhe fëmijëve, edhe muslimanëve të ri do të më thonë, kur, kjo nuk është e drejtë, nuk duhet pranohet, ne nuk të rëzohemi. Jo se e nga kalën Zotin në dorë tonë, është në dorë të ti, Islami është në dorë të Zotit, jeta jonë është në monohemi me vërët tonë, Islami është në dorë të Allahu Gjithëshanu. Pse nuk kemi drejtë me u dërëzu, se me rregullat dynjaje, njeriu nuk dërëzohet asë njerë. A njeri që është smun, apo që ka një fmi, apo një akrava smun, ma thoni mu, në qofë se dëgjon që ka filan doktor që i ka bot dert, filan smundje, a rrinë pashku në të vend? Nuk rrinë pashku. Letë tjetë në Gjermani, letë tjetë, po të temë në Amerikë, do t'i mani pare të borç, do t'i kërkoj vlaznis, se thotë, shala e kam dertin atje. Nuk të rëzohet asë njerë, deri vdekje njeri. Po s'na së provok zotime, a njëri që nuk ka fmi, po ka të shirë të këtë fmi, e kush nuk ka të shirë me pas fmi? Po aja, a len gjëma përmu, a len doktor pashku, edhe aja nuk len do. Kur njëri ju ka një qëllim, apo do me shti fmi në vetë një shkollë të mirë, edhe aja mundohet. Boba kishet dhe shpi në vetë, edhe sa për djeni, ka një se shesin shpi. Unë njofë shumë, edhe Shqipëri vazhdojnë kjo dhe. Që vullë, marim pare të borë, shesin dhe shpi, me shkollu fëmijën e vetë, se donë që fëmija të bëhet dikush, aji nuk len zidhje pa provu. Pra njëriu, kur ka një dertë, kur ka një hamë, nuk dorëzohet. Edhe me regullat dënjaje, nuk kemi drejtë dorëzohet. Pse të temi ka arë fundi, nuk ka arë fundi. Fundi zdihet se ku është. Të regojnë për një komandant, në luft, e pa që luft apo shkonë të keqë, e pa që nuk mund të fitoja i kundra armikën. Edhe komandanti, jushtarë, hiku më qeftas u dërzu edhe tha, maroj lufta, edhe shkjo më qeft me një venë atje. A ushtarë të luftoshin se nuk e dishin ku e kanë komandanti, po luftoshin pa forcë.
Komandani shkoi i mërzitur me kaput i shpresa tha, "Kjo luftë mbaroi." I çoi Allahu xhaleshanuhu një shembull. Një mësues nga më të voglat e krijesave që ka kriju Zoti i gjithësisë. Ne themi milingon, ju thoni bubrez ndonjë. Kush e ka pa këtë milingon e bubrez, aty ka për ta pa se ç'a shpresë ka shti Zoti tek krijesat e vet. Një krijesë kaq e vogël nuk pushon. Nuk pushon. Edhe zakonisht këto mbajnë ngarkesat më të madhe se trupi i vetes vet. Se që ai kokra e grunit që është më e madhe se pesha e milingonës. Edhe ky e haroi hallën e vet, filloi të pa atë. Kjo tash i po mundoshte me një kokë gruni më të madh se vetja e vet, me qu me një majë guri. Me hyp të voleve që kishin majë si për ngurë, me një shkam. Ajo mundu herën e parë, u rëzu, bashkë me të. E mori prapë, mundu herën e dytë, prapë u rëzu, tretë, katërën, pesë, kjo i haroj këtë dertet e vetët. Filloi të pa milingonën. Të shikë i thotë vetës, a do të muj kjo milingonë? Me vërtej, kjo ka që e vogël, a do të muj me hypa dinar? Me siguri nuk mund. Por ajo nuk ja ndau në fund fare edhe mbriti qëllimin e vetë. Edhe arriti tek foleja, tek shpia e vetë, madhë nga rkesën e madhe. Aty, aje kuptoj mësimin. E një tha, është mare për mu. është turp për mu. Që Zoti ma prunë këtë shembull. I lash ushtarët e mi, i komplan ushtarët e mi, të luftojnë e unë hika, jo tha do kthehem prapë, por do kthehem me një jetë tjetër, me shpresë tjetër, me një jetë që inshallah do të fitojmë. A e qaj njëri ishte, por zemër e kishte ndryshë, një jetën e kishte ndryshë, u këthy, shumë i motivu, filloj të japë zemër, kuraj ushtarët e vetë, do fitojmë inshallah shumë ratë, edhe fitoj e të betej. Kështu është. Njerëzit që kanë shpresë, edhe asnjëherë nuk e pusi shpresën, gjithmonë do të fitojnë. Gjithmonë do të fitojnë. E më shumë se besimtari askush nuk duhet të ketë shpresë. Kjo është me rregull dynjaje. Nuk duhet me ikë pusi shpresë, nuk duhet me udhërzu, nuk duhet me ikë për mejdanin. Po me rregull feje, as me rregull feje, nuk duhet me udhërzu. Pse? Me rregull feje përmendi Salahuddin Efendia. Besimi, kur thu, unë jam besimtar, unë jam në gjematin e mu'mininve, ne në ardretu Zotin, ja e juhel ledhine amenu, o ju që keni besu, veçan, e ka një tjere veçan për besimtar. Ti, në këtë dynja, a shkon me një kompani, me një firmë, thu, unë kam kry doktoraturën, do të merë një punë, pa të provu ato, a mirë, me që i punë e dokumentat, bujnë në bjënë të. Pri shteti po agje pranon, që se kene i mikë. Privati se pranon, të futë në provë njëherë, apo jo. Kudo që shkosh këtë dynja pa hynë në provë, s'kallon do të. Do të provohosh. Po mirë, në gjithë dynjanë me hynë në provim, po në besim. A shti Zotin në provim? Pa tjetë shti. Pse? Ti ke thanë, o Zotë, unë jam besimtarë, unë kam besu ty. Zotë i e vije punën në të formë, që ta dëftoj që ti hamë dhe vërtet jemi besimtar, apo kështu nga përqimë mi thamë vetës tonë. A keni mendu, thotë Zoti, e keni mendu gabim, që unë do t'ju lej ju, të thoni ne jemi mu'mini, ne jemi besimtar, dhe nuk do t'u fuzë në provë. Unë i kam provu dhe ata që ishim për para jush. Do t'i provoj dhe juve, e ka për dalë, kush është i sinqerti me besim, e kush është ai që ka rrejt me besimin e vetë. Kush është besimtar, do të provohet. Si vjen prova? Nuk e di. Provohet Zoti me fëmijë, me pasuni, me fukarallik, me forcë, me dobësi. Nuk ka njeri që nuk provohet. Edhe e mira është provë, bile e mira provë ma e fështirë. Se njeri u kur është në të mirë, haron që është në provim. Mu thotë, ndonë Zoti, pra të më ka dhe në pare, më ka dhe fëmijë, më ka dhe në shpijë. A nuk e din se aty për provohet Zoti ma shumë. Prandaj Sulejmani a.s. kur i kështë dhënë Zoti mundësi me folë me krijesat tjera, e kupton të gjuhën e tinë, që thoshte, kështu thot më kapu Zoti me më provu mu, a jam prej falenderuzve. Që vetëm a i kështë mundësi me folë me krijesat tjera. A e dinte që kjo e provë prej Zotit. Pra, me regullat dënjane, feje, nuk kemi drejt më të rejtë për mitanë, se Zoti po provonë. Po i provonë
musliman po i provon besimtar. E dyta, ne kemi një sure që është ma e madhe e gjithë sureve. E din paka shumë çdo musliman. Sure Fatiha. Aty në të sure ka një ajet që themi Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Në Shqip do thot, vetëm ty të adhurojmë, njofim për Zot, dhe vetëm prej teje kërkojmë ndihmë. Vetëm ty t'jemi me mbështetje. Që të thot kjo? Vetëm ty, asnjë tjetri, apo jo? Kjo është kuptimi. Edhe ndihmën veç prej teje kërkojmë. Kjo është llaf i madh. Është fjalë e madhe, kur i thu dikujt, unë veç ty du. Veç prej teje kërkojmë, nuk kam mikë shok tjetër përveç teje. Shive, madhe llafët. Madhe llafi se po thuj një llaf të madh. Ne po themi një llaf të madh. Po i themi Zotit, po Zotit, veç ty të njohim. Veç ty të adhurojmë dhe veç prej teje presim ndihmë, dhe kërkojmë ndihmë. A jemi të sinqert? Zotit provon. Një prej ulemave musliman thot, Zotit ka zbrit shumë libra, shumë qitate. Por, ma kryesorët kanë qenë katër. Ma kryesorët e tyre katërve është Kur'ani familjar. Edhe në këtu Kur'an, ma kryesorë në surëve ka po surën Fatiha. Dhe ajeti mai mat në surën Fatiha është Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Dhe më thonë, gjithë historia mund të përfshin në këta ajet. O Zot, veç ty të adorojmë dhe veç prej te e kërkojmë ndihmë. Edhe Zot i po thot, pa hajde të shohim njëherë ajet sinqert në këtë fjalë që po thonë. Është fjalë e madhe. Inshallah na bën Zoti për atyre që vetëm atë adorojmë dhe veç prej te e kërkojmë ndihmën. Po ashtu, po t'i kthejmë situatës tonë, ne qajmë, janë kohëmi shumë rrallë, kush nga ka fajnë? Nuk kemi drejt me regula feje më udërdu, pse? Po të bësh një analizë ke për të pa që fajnë kryesore kemi ne. Ne kemi qefë, themi, e ka kroj Izraeli, jo Filani, jo Pisteku, ato nuk janë pa gjës, ato se të punë bëjnë. I ka kryu Zotit të mirën dhe të keqen bashkë. I ka kryu shejtanin, i ka dhanë liri i deri në ditën e kiametit. Ky shejtani ka miqtë vetë, ka shokët vetë. Ka kryu besimtarët deri në ditën e kiametit. Edhe besimtarët kanë miqtë vetë, kanë shokët vetë. Dynja kështu është. Ama me pa situatën tonë, ne i kemi bërë zullum vetës tonë. Ne jemi sebebi. Sebebi kryesor jemi ne. Edhe tjertë. Ama ne jemi sebebi kryesor. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i tha njëherë sahabeve të vetë. A në atë kohë ishim të pak në numër ata. S'kishe 300 vetë sa ju në të thua? O, ishte numër i madhë 300 vetë. Ku ka 300 vetë? I tha njëherë shokëve të vetë. Ka përtarë një kohë. Do vi një zaman në umetin tim që do t'ju mlidhen këtë miletet muslimanve si që janë ata njerëzit që janë pahangër kur i këtë i marrin hof një sahani. Si kushe kush punohet me marrë një pjesë aty. O kura se marrë. Ashtu tha ka për të ndodhë në umetin tim. Këtë dynjaj do t'i marrë hof umetin tim. Shumë interesant, a vërë. Sahabët i thanë, ja Resul Allah, me sa duket atë ditë muslimanë që kanë shumë pak në numër. Jo, tha, ata dhe t'jenë shumë, por do jenë si shkuma e projtë. Do t'jenë shumë ata. Nuk është punë numërash. Do jenë si shkuma. Kur vjen shkuma, ne gjithë jemi paka shumë katunar, kur vjen, kur bie shi, e vjen brej mali, ke pasi është zhurma është zhurma madhe. Por nuk është kretë ujë, ka shumë shkuma ty. Sa të dalë që ju pak e shkuma hikë? Baronej, për 5 minuta është. Tha dhe, u me të imë do tjetë shumë në numër, sa jemi sot? Një thot 1 miliard e gjimës, 1 miliard e 600 milion, 1 e 500 milion. Në sa të dushë, s'kemi i matë me numëra. Po, ato, zerot janë shumë zerot janë. Ama ku janë muslimanë? Arabës që janë me njëri tjetëri. Asë ne me njëri tjetëri, asë besimtarë me njëri tjetëri, e shohim shërën këtë tjetëri, e këmë për tjetëri në armikë. Ta dhe Allah i madhë ka për të shuhu mbi muslimanë të asaj kohë një smundje. Ka në që smundje është kjo? Ne smundje në fëmë me njëve shke smundje të këshia. Ta dhe shohi smundjen e dopsis, do jenë zaif. Qa është kjo smundje të në to? Do ju heqi Zoti prej zemrave, do t'ju shtoj Zoti dashni të madhe për dynjan,
e do të vahici frikën për botën tjetër. Dhe duhen shumë dynjan, do të kenë frikë ahiretin. Kur ta kenë frikë ahiretin, do i bëjë Zoti musallat që afiret në tyre. Prandaj, sebebi kryesor, janë musliman. Ne, falim në namaz, prapë themi o Zotë shumë gjyë në fjarim, ja bëjo. Sa musliman nuk falim në namaz? Sa musliman pina e drogë? Sa merën me drogë? Sa merën me prostitucion? Sa dushke? Kretë në listën e musliman me janë. Këtë gjunafe jam të, këtë to e ndopsia që kemi ne. Se deri kryesor është tek musliman. Prandaj, sa ta këthem, mos ta akuzojmë tjerë, temi që ne imi sebebë, o Zoti me drejtësi e këtë, o inshallah në banë rahmet, e në nëzirë prej kësaj situatë. Paka shumë, kjo është situata, nuk duhet më dërgjë, nuk duhet më tërheqë, por inshallah të shumë më hëpatë. Një gjyshë zima rëndon, nuk e di asve qka kam. Të lutem zot, ti tregon, zemrën ti ma kam ima. Të lutem zot, ti tregon, zemrën ti më kamima. Më gjunahet më kanë bove, nuk falën sot me të përëm. Më gjunahet më kanë bove, nuk falën sot me të përëm. O Allah ti që je fjerë, gjallë ma zemrëm së më kadek. O Allah ti që je fjerë, gjallë ma zemrëm së më kadek. Ndërruar gjemat, në pjesën e parë, pak përmenda unë për situatën, sepse nuk ka nevoj me folë shumë. Një panoram që nuk është shumë pozitive, nuk është optimiste, por unë ndala më shumë të këpjesa tjetë që nuk kemi të drejt as me regullat dunjaje, as me regullat fetare me u dërzu, me i lanë armën dhe thënë të shri maroj këpun dhe hikëm, nuk kemi drejt diçka të tjetë. Mirë po, pyetja vjenë, ku është zgjidhja? Ka ilaç për këtë pun? Si do tjetë zgjidhja? Zgjidhja në fillim e marimin e presim prej, prej Allah Gjeldeshanu, rëndësisët ka që sa t'jemi me hakut, me Zotin, me të vërtetën, por jemi të sigurët, edhe sigurët në adhi vdekja, pa dalë islamin të fitimtarë, jemi sigurë që soni do t'jeti islamin. Shpresa, është karari tjetër kujtë, është vendosja e Allahu Gjeldeshanu. U mendoj që shpresa, që zgjidhja e situatës, ku janë sot muslimanët, janë tre gjona. E para është durim dhe qëndru shmëri, gajret, dhe duru fort. E dyta është shpresa dhe optimizmi, e treta është puna dhe përpjekja, djerësa. Në këto treja, në shalla, ndryshon situatë e muslimanëve. Do të njësë me të farën, me durimin dhe me qëndru shmëri. Shmund të thush dikujt që do të bëhet ma mirë, ati që është i smund, se dhe mine, duron e pak dhimin, apo jo, duron dhimin, do të duru dhimin e. Por të bëhet ma mirë, a i duhet me duru dhimin. Por të hy me një pun, për fitu një shkollë, për kalu provimit, gjithë duhet me duru. Po u të rëzove, maroj filmin. Ti duhet me duru. Zidhja parë, ilaci parë është tek durimi, tek sabri, tek qëndru shmeria. Se do të vijë koha që do të ndryshoj puna. Pa që s'ka pas sabër, do bëhet pishman shumë. Aja, thotë, kisha pas duru dhe pak. Problemi është kush që ndronë. Pra ndaj, ata që i kam besu Muhammedi sallallahu a.s. në Mekë, ata që shumë muhajgjirë, me ata kërkush nuk krahësohet. Pse? I kanë netë afrën ditë pështira. Kanë duru, kanë paguit shumë. Për këta njërës, ka thënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mos foli kundra shokëve të mi,
E këtë qovë ka pas, e ka pas fjallën për atët parë, se vallahi po të shpenzoni sa mali i Uhudit, që është shumë i madhë, kush e ka fa prej haxhive, flori nuk shkoni sa ke dora njënit për atyne, s'krasoni me dorën e njënit për atyne, sepse ato kanë duru në ditë fështira, zgjidhja në radhë parë është me duru, me bosabër. Sot, ato krahët e avionit, i provojnë shumë, shumë i provojnë. Pse? Se ky avion do të kaloj situatat në dvështira, që të mos thyhen, kënë rezistencë, që të durojnë. Po ashtu janë frenat e kerave të makinave, i provojnë atë, më thënë, çdo fabrikë, e dini ma mirë, më thënë, para se me nxjerrë një kerë në përdorim, i provojnë një herë. Ato që prishën, e këtë prapa jo. Telefonat që kemi gjithë në përdur, se pa telefon, në duke sigur këmë janë në shpirtin kë shpia, këmë harru. A do të provojnë. A ka rezistencë, a ka durim, të gjithë anë ku shkosh provohet, ushtari provohet. Atë njëri që do të marrë punë provon, kështë sekretarën e provon, edhe fëmijën e provon robi. Me provon edhe buri, gruën edhe gruën e buri, a jenë sinqertë, a jenë besnik. Ne e kemi këtë. Jetën tonë provohet, durimi është një tjetë. Kur jenë situatë vështire, zotë në arrujë, në tërmet, punë e parë këtë mundohen të kapën, shtërngohen që më sërëzohen. Kur të merën menë, mundohesht të kapësht dikë që ke afur, apo të kapësht me diçka. Kur të rënditët, avioni, anija, këtë mundohen më u kapë, këtë kërkojnë një diçka të qëndrushme. Situatë e muslimanëve sot, është situatë që ka të rënditje, ka tërmete, merën mend, ku është zhidja, duro, kapo për diçka e të fort. Dhe forta me madha është besimin e Allah në dhe kjo është kërësoj. Se ka për të kalu kjo situatë, por problemi është duhet me qëndru me bosabër. Shkun të këtë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ne shqyqyrë Zotit që i ka ndodhë t'i pejgamberin ma kjesë sa ne. Me në tërgu a i ne, se mos kishtë bo vakti, poshim e orë po kiametit. Shkun, edhe i fori një person që kishtë vujt shumë muslimanit, Khabbab ibn Eret. Ky njëri, ku kanë shkun me dine, i than, a vërtet, kemi dëgju që ti ke vujt, ma ke vujt shumë, po dhe kam vujt shumë. Edhe veç a i, e ka heqë këmishën e vetë, dhe e kam parë lëkurën e kishte vrima, vrima. Plak, plak, se e kishin torturu me gjitha format. S'kishte një copë lëkurën, sa klam se kishte. Ky thot, unë kam shku dhe i kam thënë mekë, profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, thër a i se në hijen e qafës, i shtri, më shtetë kështu, edhe i kam thënë, ja Resulallah, as jemi në rrugë të hajrit, në rrugë drejtë, po thë. A nuk janë qafirat në humbje, në rrugë të keqe, po thë. Pse nuk lutësh për ne? Pse nuk bën dua për ne? A nuk e shef se sa shumë po heqim? E faktikisht i thënë, diçka që, për e tu. A vetëm tha, quditha. Unë ngritë si kur ishte urë, ju skuq ftyra, e në tha, o njerës, kini frikë Allahum, umetet për para jush kanë vujtë më shumë se sa ju. Merështë e besimtari, e një thuështë, o hiqë dorë nga besimi, ose do të ndajmë trupin me sharën dy pjesë. Gjovë sa i nuk ishte dorë nga besimi, ja vendosin sharën, se për pare ka pas përma që flokët e gjata, e ndashin flokët dy pjesë. E ndashin. Edhe a vishin sharën majnë e kokës, dhe e në fund kamve, edhe ndashin trupin e sharën dy pjesë. A i nuk ishte dorë. Me eshin hekur, edhe ashtë ishin trup, ja ndashin mishin veçan, e kockat veçan. A i nuk ishte dorë. O njerës ta ka përtarë një kohë. O muslimon, ka përtarë një kohë. Që do të shkoj gruja nga Sanaja në Hadramot, në atë kohë Sana Hadramot të në qytetën Jemen, ishin halal qafira, si ishin musliman hiq, është larë, bëja të larë, do shkoj i tha, nuk do kje, zdoja ketë frikën kërkuj, përveç se Allahu dhe ujkët mos i hajdelet, do ketë frikë më kushtë, do të përhafët të samë gjitha një, por ju tha, jeni një që nëzitoni, keni agjelet, mosë nëzitoni, dhe më thëmë bëri durim. Në Koranin famlar, në surën Buruq, ka një histori shumë qëditshme.
Historia është e gjatë, unë do të kam vetëm fundin e kësaj historie. Një mbret, kur pa që populli po i bëhej besimtar dhe mbreti nuk ishte me besim, i tha, o do hiqni dorë nga besimi, ose si që jeni besimtar, gjithë do t'u vrasë. Po si do t'i vriste, i tha ushtarëve të vetë, të hapin vore për zgjalli. E ti mushin me zjarë, edhe me zjarë ti mushin vore. Eni i thu ushtarë ti, ti vor lumë njeriu, do të rishin fejnë tonë, dikne, së të bëgë kush gjo, do të bëgë besimtar, ja ku ke vendin. Tha dhe njerëzit mereshin dhe gjitheshin aty. Shumica nuk theshtë, digje që për zgjallë, nuk theshtë nga besim. Prej këtu në njerëzve ishte një gru, kishte fëmijën për gjini. Imaginoje qarë dashnije ka nana për fëmijën e vetë, imaginoje, si të mos kur e ka të vogë. Thot dhe ajo, në këto momente, po luftonte me vetën, atë dorëzohëm e truj fëmijën, apo do hy, do vritëm, se kom halin një vete ime, do të kush ma rritë fëmijën mu. Kujtja një unë fëmijën? Në këto momente, Zoti i dha gojë këti fëmije. Edhe i tha, bëj sabër ona, ti je me hakun. Ky është një nga tre fëmijët që kanë folë, ku kanë qenë fëmijë. I pari është Isaia alejhiselam, i dyti është një fëmijë, i cili kishte ardhur nga një nënë e pandeshme, po që kishin akuzuar një besimtar dhe i tha, nuk jo fëmija e filanit. I treti është ky fëmijë. Çfarë i tha ky fëmijë? Zoti i çoi një fëmijë, me i dhanë sabër në zyrë. Bëj sabër. Ti je me të vërtetën. Do të thënë, s'ka problem se digjesh. Kjo është durimi. Durimi në ditë vështira. Kjo është shumë e rëndësishme. Kush duron? Kush ka qëndrueshmëri në këto kohë? Me lehet Allahu xhënëshanu ka për të ndryshuar situatën. Zoti do të prenej durimin, nuk do të ndalem shumë këtë pikë, por dhe do të them. Me qenë besimtar duhet durim. Me fitu me halal duhet durim. Me majtë vlaznin duhet durim. Me qufë familjes të ndër buk halal në shpi duhet durim. Me kalu uur në siratit duhet durim. Me shpëtu për gjenemit duhet durim. Me hynë gjenet duhet durim. Edhe kur shkojnë gjenet lit të kdera gjenetit, e hapët dera, shala në vëzot gjithna në si gjithë, dalim me lajket dhe thonë, lumë për ju, myllët e ju jeni durimtarë. Kini pas durim të matë. Shpërblimi durimit është të matë. Edhe në dynja, edhe në. Ilaci i parë është durimi, qëndrueshmëria. Edhe inshallah do të durojmë. Sa të jemi gjallë? Do të durojmë dhe brezat tjerë. Do të vërtetojnë që kjo fejë që ka ardhë amanet për tjerëve, ka përshku sa të thamë dhe në fundin, inshallah. Dhe në dynja. Do në bëjmë rëvënohet të netit. E treta dhe e fundit, për qa shpresë e folim ne? Nuk folim për shpresë me sy hapë. Këpam, kur fundu ku, aje shep andra me sy hapë. Ka një së shumë andra me sy hapë. Jo, të për kontrë. Nuk është shpresë a ati që thotë, dhe që këtë furës në dojë zotën. Ka për të zhitë zotën këtë furë, muzë bëjmë e rasti. Jo. Shpresa jonë është shpresa që ka pas Merjemja. Nana i sajë dhe lezma, ku shkoj kiste dhimbit e lindjes, edhe popu i vetë nuk e donte, që i tha Zoti asaj? Gruja ku është, ku ka atë mëmë, është dhimbja ma forë, të thonë mjekët, dhimbja ma forë që eksistonë, është dhimbja që ka nana ku linë fëmijën e vetë. Dhimbja ma forë të gjitha dhimbja. Pra ndaj ka pas thana i që tha, e këm shlyu në anstime që e majnë, e bën haqin në kratë dhe ma në shpinë, asë një për dhimbjeve të lindës, a lasë e ke shlyu dhe. Andaj është, me i hynë haka sa është, shumë amatës me sa. Kjo, në të momente shumë vështira, që tha? Asi kur të kisha vdekë, mësa kisha pak të vështirësi. Që e tha Zotin? Tha, mos e mërzit, mos i put shpresa. Por që duhet bështi, ta shkundi se ishte ullë në hire një hurme. Ta lusha trungun e hurmes. Trungu i hurmes nuk luhet bura, dhe më letë nuk e lujnë dhëtë. Më më letë tre këtër bura, si në sakla, nuk e lujnë dhëtë për vendi, së shuj fort e trungu, pema e hurmes. Por, Zoti i tha, ti bëj sebepin. Duhet ta bësh një sebep, vogën, vogën. Sa ta ka të kishtë ajo me lujtë trungu në hurmes? Së kishtë ta ka të kishtë. Por ama, si ku vesh dorën në e mua të një, kjo puna, kjo është sebepin. Ju duhet ta bëni sebepin në besimtar.
Ase vetë mos kërkoni zgjidhje. Po ashtu erdhi beduin dhe i tha pejgamberit, "Më çaka ora për Medinë, kam marrë me deve." Po deve ku e ke lënë? Se me Benz po themi, ku e ke parkuar? Kumnan tha, "Lash lirë," tha, "Kumnan rrugë Zotit nuk ka për ta gjetë gjota, se un kam shpresë shumë ke Zotit." Kam besim ke Zotit. Pra ti shko lidhe atë deve, tha, lidhe deve, ma në i tha, mbështetje u Zotit. Lidhe deve, edhe mbështetje u Zotit. Bëje se bepin, a na ti mbështetje u Allahut dhe lëshanë. Kjo është shpresa. Ajna ka mësu që ne duhet bëjmë se bepin. Duhet bëjmë punën tonë. Ma në mraba, presim prej Allahut dhe lëshanë, të mbështetje situata jo. Punë e fundit, dësha me mbyllë, kjo paka shumë kjo ishte e që kisha me ndu, ishin tre pra ilaçet, e para është durim, gajreti ma, e dyta është shpresa, e treta është puna. Duhet me punu, duhet me ullo. Me vetën tonë, me fëmijët tonë, me trit, me njerëzit tjerë. Po nuk bom ne, mos presim. Në qofë se ne nuk bëjmë ishtë, nërojnë të njerëz, të vinë njerëz tjerë, për inshallah ne nuk kemi pra që një qarë. Tani, kisha një fjalë pak veçantë për trit, edhe unë që presoj që Pak më gjallat së pranën me i putë të gjithë gjithë të tritë të tim. Gjithë sa që jemi këtë, sa të vivë dhe ke i ri që më të njeri. Kërinia nuk është me moshë, po është me që a kënë zemë. Se ka tri që kanë vdek nga zemë, e ka vjetër që nuk vdekin, edhe mas e kanë vdekin prak tri. Duhet me punu shumë. Këta haqji, këj brez që kini për parasyve, e kanë dhonë provimin e vetë. Kanë kalunë provimin për mund, shalë. E kanë punë dhe Duhet me punu shumë, me e qumë më mrapa. Pra ndaj, unë të rriti këtoj, dashë me mësimit, nuk po jetoni këtu në Gjermani, apo me të tjerë këtu që tjeni, po jetoni këtu. Dashë me mësimit, dashë me punë, dashë me aspektin fetar. Jetoni me njerëzit tjerë dhe mundoni, sa më shumë e për cilë të mësat, që kjo është sa manet i Zotë. Në qopë se ne nuk e bëjmë të, e kemi të ratua manetin Allah dhe Gjermani. Zotë ka për landimu këtë fejtë. Si ka për të ndimu me ne? A e ka mundësi prisë e 4 orë balonë qdo gjohë, por a e do ne timi se betë. Unë e themë shumë, feja është projekti Allahum dhe lëshanë. Nuk e lenë projektin e vetë me të shtu, kurë, së ta frumë. Por ka qefë këtë projekt me bo me ne. Me ne me e zbatu. Pra me amaneti jonë, ku do që tjeli është, sa të kemi mundësi me e për cilë, si që është këtë feje, pastër, pa njolla, pa probleme, Ka shumë të ri që dunë me vdek fisebilillah, me vdek rrugë zotë. Një djetarë të odhë shumë. Sot ka shumë të ri që dunë me vdek rrugë zotë. Amar fatkesish ka pak të ri që dunë me jetu në rrugë zotë. Ne dunë të ri që jetojnë në rrugë zotë. Si vjen vdekja, kush jetojnë në rrugë zotë, edhe ati vjen vdekja rrugë zotë. Kullaj me vdekja? Ko problemi ma. Problemi është kush jetojnë në rrugë zotë. Andaj unë për këtoj pëtoj. Ta jetojnë Amanetin, këtu ku jemi, Gjermani, Shqipëri, Kosovë, Turqi, kudo që t'jemi, kjo është gjihadi jo. Ta rrujmë të fe, ta përcjellim ke njerëzit tjere, durojmë. Pas e mrapa, punët janë dorë të Allahut dhe Gjeshanë. Zotë e është përvej për të mirë, për dëgjimi. Na e bëni halal dhe për zjate, sa pata mundësi më lola thjesht, më thënë kjo është ma shumë që unë i foli vetës time, për pas e du foli ju. Êshtë një situatë e vështirë, nuk është fundi, e ardhmja inshallah është me shpresë. Është me optimizëm, se kjo është feja Allah dhe Gjeshanë. Duaja jonë, fillim e mbarim, o Zotë në përdorë ne për hajën. Amin. Mos në përdorë asë njëherë për shërë. Amin. Qatë kjesë të këtu hajërë, inshallah dhe ne në bëmë pjesë e këti hajërit. Në bashkohë Zotë gjithë mund të mira, edhe në këtë dynja, edhe në dynja në ketër. Edhe njëherë Zotë është problem në të mira, selamu alikum, rahmatullahi. Shumë faleminderit që sot isha me ju. Është jurist. Dhe ka diplomu dhe specializur në landën e juridikës tonë në Gjermani, që më në lutës Allahum dhe Rëshanu ti tipat e tilë, të shtoj Allahum dhe Rëshanu, për çka është me e mire dhe shumë bukër e lëtën Kurani. Hajë subhanu, sa i madhë është Allahum dhe Rëshanu. Bismillahirrahmanirrahim Wadduha والليل إذا سجى
ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Hoci, portofia de bucură, de portofia de mira, și presupun că vor trebui ca cei părmendeți eruzie de răbdare, și ala i kemi kuptu, i vullosim fel në zema, dhe i praktikim ato në jetën tonë të përditshme. Pra kjo ishe e tema e cila ishe në përsonte, shpresoj që ta të gjejmë një vend në shpirtin tonë dhe të realizojmë në ditë dhe ashtë në ditës tonë. من تلك العظام النحلية